Administrata amerikane ka njoftuar një zërim të ndjeshëm në ndalimin e udhëtimit duke përfshirë edhe 20 vende të tjera në listën e shteteve që do të përballen me kufizime të reja për hyrjen e Shteteve të Bashkuara. Në këtë paketë masash përfshi edhe autoriteti palestinez duke dyfishuar numrin e vendeve të prekura nga ndryshimet e reja politikat amerikane të udhëtimit dhe imigracionit. Sipas autoriteteve amerikane, kufizimet e reja janë pjesë e përpjekjeve më të gjëra për të forcuar standardet e sigurisë dhe kontrollit të emigracionit. Për qytetarët palestinez, masat vijnë disa muaj pasi u bë pothuajse e mundur pajisja me dokumente udhëtimi për qëllimi biznesi, pune, studimi apo arsimi në SBA. Vendimi lidhet drejt për drejt me shqetësimet e shtuara për sigurinë kombëtare pas një incidenti të rëndë gjatë fundjavës së falënderimeve, ku pranë shtëpisë së bardhë u qelluan me armë zjarri 2 pjesëtarët e gardës kombëtare. Autori i dyshuar i sulmit ishte një shtetas afgan, ku si pasojë një prej efektive humbi jetën dhe tjetri mbetet në gjendje kritike për jetën. Pas këtij sulmi, presidenti Donald Trump zhvilloi një takim me sekretarin e sigurisë kombëtar Kristi Noem për të diskutuar masa më të ashpra ndaj hyrjes së shtetasve të huaj në SBA. Në deklaratën e saj, Noem ka mbështetur nevojën për ndalime të forta udhëtimi, duke argumentuar se ato synojnë të mbrojnë qytetarët amerikanë, institucioneve dhe burimeve publike. Administrata Trump thekson se kufizimet e reja synojnë parandalimin e rreziqeve të sigurisë dhe forcimin e kontrollit të kufijve, ndërsa vendimi pritet të shkaktojë reagime të forta ndërkombëtare dhe debate të reja mbi politikat e imigracionit dhe të drejtave të njerëzit.